Me lejnë Allah të ja. Kur besimtari është me abdes, është i mbrojt. Me lejnë Allah të azogjen, nuk ka mundësi me cilë dan. Jo, asesi. Bindit a keni, sa ti ku ka premtu për nga mejtë asallem. Si nëse besimtari mbrojt me zikër, me abdes, nuk ka mundësi askus as zhomi, va. Ama bindit du të me pas. Jo, ta mash abdesin të shajta provoj. Jo. E merë abdesin me bindje se kimu, kime qenë në mbrojtjen Allahot azogjen. Edhe pik. Dhe nuk të abansi një pët. Ama nëse e merë Mahamende, kështu ndodhë. Pse, kështu ndodhë me njerëzit, të të njonit, dy njerëzit së mund me të njëtët simptome. Njonit të aknon elhamin, shërot me lejnë Allahot azogjen, tjetëri të aknon dhe të herë këtë kuronin, kur gjohë si banë hajë. Sa i ka ardhën të aprobata, që ka dhe dale. A qitri ka ardhën me bindje se Kur'ani i ban mirë. Elhami një aknon, edhe shnosh. Ti tjetri të aknon këtë hatë me Kur'ani, dyherë, treherë, e që si ban fajde. Pse ka munges në bindje se Kur'ani është i laqë. Ati du të me marë me këshilu, me mësun, për vlerën e Kur'anit, për ndikimin e Kur'anit, me mësu për akide, të ohid mi fol, e pasaj mi borukja. Ndoshta vetë mësimi është rukje për ta. Dhe unë e këmë thonë këtë, rukja maj madhe është ilmi, dituria. Rukja maj madhe, ilaci maj mirë dhe maj fort, maj efikas. Kundra smundjeve të gjinve, është dituria, ilmi. Dituria është ilaci maj madhe, maj dobishëm. Para se gjithash. Dhe rastisht djetarët e mdhej, gjithë, me lejnë Allah të zëgjën, dhe të kanë bo rukje me shumë pak mund. Për Ibn Tejmin, Rahimullah, përmendet që ka bo rukje, vetëm duke nëzirë nalën në dorë. Kër i ka ardhë në e smund, vetëm e ka nëzirë nalën në dorë, gotovë ka ikë gjinë, kër i puna. Mas dhekës si Ibn Tejmin, Rahimullah, kanë marë të talebet e vetë nalën Ibn Tejmin, së më shumë shumë ka shpina ati, kur gjohës banë fajde. Sa punët të qyteki. As të nalë, as akon. Akon, dhe thëtë, pojente atë pronari i nalës. Se, ka qeni i pajisën me iman, me besim, me bindje të thellë, se gjinët janë krejsa, ma të dopta se na. Kur na ta kemi këtë bindje, atërë, kur hejtë natën në përterë, nuk shkon me një hejtë, se dikush të vjenë masë. Kur gjusë të visë, as kërcë, as mërcë nuk ma. Ama kur na, friksohemi prej terit, friksohemi prej gjinve, friksohemi prej zlumeve tjera, jo prej Allahut azhajal, atare priti belat, priti problemet, priti vezveset. Wallahu ana. Nuk di, si rast s'm ka rallë dhe me lexu, ndoshta është si rast, po mu s'm ka rallë me lexu. Aneksa.